Te lutem, mos fol live time kështu. Ça du tham? Patë lulim, sa lutë tove katë lulë, çet kallëzisht. Hala, faleminderit Ermal, faleminderit dhe dy lulën jars. Hop hop. Bravo, dy edhe një lulë dikush. Ushtrem duda, faleminderit. Ndër nga zemra. Ju falenderoj çdo njëri për juve nga zemra. Ta e të këshirëm qëta shani. Loja fundit, kush ka mundësi 60 sekunda për 2 minutë. Që një zhive dikush, ku i ka dole dorza, që kjo dorza dole pashan, kjo heke, ku. A di qarë, 5 herë dupë të gjejmë pikët. Ishë fëmi si bravo ta në kësha zema. Kerej bash. Qële gojen, mshele rasem, x dësh njërës, hajtë një kretë bash njërës, x dësh rëzane. Shërëzon x2 njërë, shala faleminderit shumë. X2 njërës, hajdi një kretë zhivën të veshë që njëne. Veç qëtë loje kena njërës. Sam, në shënë mund shumë në përkra veç qëtë loje kena. Sam, wa. Hajde me mërë tash lojen. Hajde, qas me hap tash gojen, rësë shëjtani vogël ato. A tërcimi tash u gëzove, a? Sam, zotit dhrujtu, Sam, follow. Krejt follow Simit edhe krejt follow Shalës. Faleminderit shumë, këtu di kinga janë të mamojt. Mos me hu pona, mos me mshej goje, se bal mo, kryt po më dham. Qas puna thët kë? Palo, pes po thët Shala, palo a pes. Se po, disrespektone. Po thët Sam, dënim se po disrespektone femë. Qërë qërë gentleman, koka? Bravo, Sam. Faleminderit shumë që pun brun. Po, Simi, i këm gjithë që dy femë në mutra, hajde bomba që në këthuj. Rëtëm që le gojën se Sam mytë. Ej, gund tak. Ali, s'u kej për është? Ali, ha? Hajde një njërë, si. Shala, faleminderit shumë. Berish, mështë të të mështë. Shala, të të shumë. Hajde një njërës, kujdes një njërës se ka qëtë aufides e në që që fa misë të desh e ke gjunë fund njërës, mëse le në më në marë qëtë loj. Gjullë, po ma bindë s'kim rekord që to të kësha lutë. Lje që shtu bënë s'kim rekord? Jo, po dojnë me po t'kim rekord, po dojnë me gjujtë në isan. Lulla, je këtu? Lë kësha lutë të tonëve kejtë bashkë. Hajde. Ton vish pak me dhe më forcë, kejt pak me... No, më se lene me këtu. O, Semen e kam këtu, nuk për tutna. Nuk për tutna, qërë që ka bo Semen, o e shkërit. Dhe më shele gojen, rrasen se nuk i pik, anive. Shele gojen, baba është këtu, anive. Semen ka thonë palaj e mos ta një zonën. Që ishë më në cërën me popës punë, ishtë të pësime të putë e mija vërë. Më shele se s'ki pik, o rrasen, shele. Se s'ta qepi me Semen. Sta qëtë ty, meri krejt gëftira tua, bashkë në shtyrë me Semen. Pa di hova ki. Po thubë, a? Ane? Njarës, kujdes një fundin, 10 sekundat e fundit. Semen, njëse ki mundësi, kujdes e fundin, se kanë mi gjujt. Janë të bo screen record. Kujdes e fundin, njarës. Bëllë bëllë tutë në adinë. Apo delë se të pritaj, apo do me luhe lo? Luhe, mu së shko nërva. Apo tutë është tash që e kam Semena? Ha? Dhe i tash asë më thëve. Luhe tash. Edhe një pe bojnë ta në shko ku dush. Po thët, Shala, fol peso fol. O Semi. O Shala. Faleminderit shumë zoti, i rrit juve, familjen e juve. Faleminderit. Të ishtash pjedi greqe, e njerë, më së bëni marakë. Gjithë respekt për njerës të mi, gjithë ka respekt kjo shumë. Pa dhe në kam shumë respekt për njerës të ti, se ljo jashtë të tjesht, unë e përdu me jam shëgojën se kjo s'po ka respekt për mua. Se dhe unë kam shumë respekt për krejt kiftirat e tua. Si da mërë për atë që shëpat e amish, fa misë të dheqë, shumë respekt kam për të. Nga zemë, të bono në flopu të bëjtë, falderin nga zemë, një milionerë. Shnosh, a që së gore. Luja fundit.
Loja fund me këto sa të priti kusht tjetër me luqi 4 loja më të lu. U hi mrena live për bret. Prit, prit, pake me prit, prit, gat. Ose me, më shëllja gojë, nëse me. Mu shkua petë sejmin se kima ato heq. Me pëshorroj ka këtu më shëllja me gojë, me më thaj një zonë me lupë. Pëshëri gojnë, sejmi shkoj se më thara, si po shkoj, bëni qatë duqit është. Pëshëllja me gojë, lupë petërum. Që në gëjmë pëshërroj këtë, në halon brejtë të tu asë dhe më në rruje shkretë. Kujnë të të më bo me më shirë gëjë rasimit të ljupë. Pa shalloj brejtë të vetë asë dhe më në rruje. Që robës dhe më në rruje, milot që robës dhe më. Ti e shatë vishti ma që i zdi një kallë gjysë, ja u ka nonë një prishë. Që që qërë të me një herë, si s'ko dikush mija qirë gëjnë shkretës desë shkreta. A petër dhimet, që është shumë e pushtër është. Hajde, hajde, ku mete, ku ki semi tash, ku ki, shkoja, t'la vetëna, a bi shesha të bëjtash me deshtën, qas të thëmë, po së thëmë se kam ftyrën tone, ti qas për më thudhe, po të alicë, shërroj gëtë unë. O, zëtë që jenë jo, të fandërë një milioner nga zemra. Respekt për tonë juve ata që më ndihmut, shumë faleminderit. Ju kisha lutë të tonë bashkë, se kohë që vjen çaj semi, ku më na shumë hom, mos thoni se kam ditë. Shumë i fortë është. O gifter, edhe mua më kanë mundi ditë shumë, o shumë i fortë. Është interesant, këto e dën shumë zarë dhe shumë i mirë. Me bë më orë ku më mund. Po i shola zgjen më. Hajde! Kur ka foli çam këtu sot. Si ju po si gjëna? Ju kam trosh edhe. Si ju po këtu? Ka ngrime të vjen gjina për isoj, pa shalloj, pa. Për shkak se kom posë edhe dashni, dhe kom posë një fa dashni dhe isoj, pa dreqish. Shqyra za, shqyra za që më lërgjizit të për isoj, se pas ka posë më akojt nënën. Kështër zë me marë kje të rej, vesh me më mund me leon të rej, pa puqe, pa shabob. O e dashë publik në kini rejt, më ka shti me vlajt live, ku për mund ka bohor, edhe të mingjini ato kërratu, ne. Ne është të shumë bëjkë hajgare me mu dhe ke ku ku të mirë kërra të shë. Po shfar bo dollu të bo me menë cojna, të flajt lajpë, pa shë familjë nuk e në rënë. Po më dhim ke shkreta, më dhim ke si e vëcër. Mimre, më në shame mashtruhe. Që pi kumë zemra, veç për ka qa bërë, se me mujtë nga kishë morë shpirtin. Më shumë i bre të se sa në altë rejë, gjuna e sa në të mirë, me rarja në lujan. Më së gjuni më së tejtë që, më së bëne ajgore. Semi, semi edhe pak, semi, mërja që të lojë, veç e tau e kina, e për qesëm.